Horoskopi ditor. E njëjtë, 4 prill 2019. Dashi. Edhe pse kohët e fundit atmosfera në çift ka qenë problematike, sot gjërat do të ndryshojnë. Do e shihni gjithçka me një sy tjetër dhe do të toleroni më tepër në çift. Beqarët nuk do të ndihen keq vetëm, kështu që nuk do të kërkojnë me ngulm dikë për ta pasur pranë. Me financat do të tregoheni shumë të kujdesshëm dhe situata nuk do të ketë as problemin më të vogël. Demi. Ka mundësi që një pjesë e atyre që janë në një lidhje të kalojnë një ditë goxha të vështirë sot. Në këtë grup do të futen kryesisht ata që kanë pasur debate prej kohësh. Prandaj, bëni kujdes. Beqarët mund të bëjnë ndonjë çmenduri vetëm e vetëm për të bërë për vete atë që ju pëlqen. Në planin financiar do të favorizohen transaksionet dhe investimet. Binjakët. Në përgjithësi, klima në jetën tuaj në çift do të jetë goxha e mirë. Do të kuptoheni me një shikim me atë që keni në krah dhe atmosfera sa vjen dhe do të përmirësohet. Beqarët nuk do të realizojnë sot takimet që kanë ndërruar dhe mund të mërziten. Situata financiare nuk do të jetë e qëndrueshme. Do t'ju duhet të hiqni dorë nga disa investime të tejskajshme. Gaforia. Ditë shumë dinamike kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Çdo gjë do të shkojë për mrekulli, kështu që shfrytëzojeni ditën deri në maksimum. Beqarët do e gjejnë më në fund princin e tyre të kaltër dhe do të fillojnë një tjetër jetë pranë tyre. Sektori financave do të ketë ndryshime pozitive. Do të jeni disi më të qetë kur të kryeni shpenzimet e dëshiruara. Luani. Komunikimi në çift do të shtohet gjatë kësaj dite dhe do t'i zgjidhni të gjitha paqartësitë që keni pasur prej kohësh. Në mbrëmje priten dhe momente romantike. Beqarët duhet ta lënë veten të lirë dhe të përfitojnë nga ftesat që do t'ju bëhen. Jo gjithmonë do të kenë ditë kaq me fat. Në planin financiar do të keni më shumë fat se kur më parë. Vetëm duhet të bëni kujdes, mos e teproni me llogaritë. Virgjëresha. Priten vështirësi dhe probleme gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Nuk do të kuptoheni as pak me atë që keni në krah dhe mund të thoni edhe gjëra të nxituara, për të cilat më pas edhe mund të pendoheni. Beqarët nuk do të jenë as pak të fiksuar pas krijimit të një lidhje, sepse ndihen mirë edhe ashtu si janë. Financa do të jenë të mira për aq kohë sa ju i menaxhoni ato me maturi. Peshorja, dita juaj nuk do të jetë shumë euforike për ju të dashuruarit dhe mbasdita do të ketë probleme të mëdha. Për pjesën më të madhe, çdo gjë do të jetë rutinë. Peqarët do të realizojnë takime të shumta dhe nuk do e kuptojnë se njëri prej personave ka kohë që i ka studiuar. Me financat do të merreni shumë sot dhe do të mundoheni të përmirësoni situatën, por më kot. Akrepi. Pasioni në jetën tuaj në çift do të shtohet gjatë kësaj dite. Do të kaloni momente të mrekullueshme me atë që keni në krah dhe do të dëshironi që dita juaj të mos mbarojë. Beqarët do të jenë pa fat edhe sot. Asgjë nuk do të ndryshojë në jetën tuaj sentimentale. Në planin financiar do t'u dalin goxha vështirësi, kështu që duhet të tregoheni më të matur se kur më parë. Shigjetari. Priten shumë ndryshime sot në jetën tuaj në çift. Partneri do t'ju gjendet gjatë gjithë kohës pranë dhe do të mundohet t'ju plotësojë të gjitha dëshirat. Beqarët do të vazhdojnë të kërkojnë për princin e kaltër, por më kot. Mundësitë do të jenë shumë të pakta. Në planin financiar do të jenë yjet ata që do t'ju bëjnë më të kthjellët. Nuk do të kryeni asnjë shpenzim pa qenë të sigurt për situatën që ekziston. Britsjapi. Do i shtoni dozat e fantazisë në çift gjatë kësaj dite dhe emocionet do të jenë më të forta. Partneri do të kujdeset në çdo moment që ju të ndiheni sa më mirë. Beqarët ka rrezik të bie në dashuri me njeriu e papërshtatshëm. Ky do të jetë një gabim fatal. Në planin financiar nuk duhet të bëni çmenduri. Ulni shpenzimet dhe mos bëni gabim të merrni hua. Ujori.
Do të ketë momente sot gjatë të cilave zemra do t'ju rrah shumë fort. Do ja kaloni më së miri me partnerin dhe do t'jeni plotësisht të sigurt se është pikërisht ai me të cilin doni të jetoni për gjithmonë. Beqarët do të kenë vetëm disa flirte, ose maksimumi ndonjë aventurë kalimtare. Në planin financiar ka ardhur momenti të bëni një riorganizim tërësor. Peshqit. Planetët ka rrezik t'ua ndërlikojnë paksa gjërat gjatë kësaj dite. Asgjë nuk do të ecë si ju e kishit menduar në jetën tuaj në çift. Prandaj do të ketë edhe momente kur do të mërziteni mjaft. Beqarët duhet të maten mirë përpara se të pranojnë ftesat, sepse jo të gjithë personat janë ashtu si duken. Të ardhurat fatmirësisht nuk do të kenë asnjë problem. Do të jeni të qetë në këtë sektor.